Autoritetet e Kosovës presin të shfrytëzojnë mundësinë e tyre në këtë periudhë para luftës, në të cilën ndodhet bota dhe të fitojnë shumicën e vendeve të NATO-s dhe Evropës kundër Serbisë, por autoritetet serbe nuk do t'ua japin atyre këtë kënaqësi dhe mundësi. Kështu tha sot presidenti serb Aleksandar Vučić, duke udhëtuar me trenin e shpejt Subotica-Novi Sad. Ai tutjeshtoi se askush nuk i dëgjon më akuzat e Vjosa Osmanit, por persekutimi i popullit serb në Kosovë sipas tij është diçka reale që po ndodh. Askush nuk e beson dhe nuk e dëgjon më, kështu ju përgjigj Vučić komenteve të Osmanit, e cila tha se Serbia përdor taktika destabilizuese dhe se siguria e Europës varet nga Ballkani Perëndimor. Osmani e tha këtë një ditë më parë në samitin e udhëheqësve të Komunitetit Politik Evropian në kryeqytetin danez, një ngjarje në të cilën mori pjesë edhe Vučić, i cili në një skenë u pa i lënë më njan nga lideret e tjerë të Europës. Tani që gënjyen me ato dron, njerëzit qeshin me ta. Mund të gënjesh një herë, dy herë, herën e tretë, nuk mund të gënjesh askënd. Më besoni, askush nuk e dëgjon më këtë, absolutisht askush. Nuk ka ndonjë filozofi të madhe atje, por ata do të vazhdojnë me persekutimin e serbëve, u tha Vučić ekipeve mediatike që e shoqëronin në tren nga Novi Sadi për në Suboticë. Dhe kur bëhet fjalë për persekutimin e serbëve, ai përmendi si persekutimin e tentuar ashtu dhe atë aktual të popullit serb, sepse ata sipas tij nuk mund të kenë asnjë politik tjetër, dhe me provokime duke pritur që ata ta përdorin këtë kohën e para luftës. Unë po flas hapur për këtë, sepse e di që lufta po vjen, kështu që në këtë kohë të para luftës, që ata përdorin mundësinë e tyre dhe se kanë shumicën e vendeve të NATO-s dhe Europës kundër Serbisë, ne nuk do t'ua japim atyre atë mundësi, tha Vučić.